Sot të mbajt kuvendi i bashkimit demokratik për integrim në struk. Të pranishëm në kuvend ishin kryetari Ali Akmeti, nën në kryetarët Nevzat Bejta i Zet Medjiti, sekretari i përgjithë shumë Abdilaqima Demi, antari këshëllit qëndror Talat Gjaferi, Musa Gjaferi, Rushdi Lata, Tahir Hani, Gjevata Demi, Bujar Osmani, Atnan Jashari, deputetet Musa Ibrahimi, Selvije Saliu dhe Mirsada Asani, ministri Nurani Zairi. Nga gjithë se 85 kuvendar të pranishëm ishin 67 kuvendar në kuvendin e degës Kosovës Trugës. Në fund fjallën e rastit e mori kryetari i BDI Sali Ahmeti, i cilin dërmje tjera shteksoj se BDI-a nuk është ndonjë organizat cirku, por një organizat serioze politike, e cila ka strategji për generatët e arshme të shqiptarve të Republikës Macedonis. Përgëzoj këshillin për organizimin e zgjedjeve, uroj që nga ky kuvend BDI-a në të gjitha nivellet të dalë më e fuqishme në përbaljen me sfida që nga presin në të ardmen. Jemi duke ndjekur dhe analizuar situatat dhe zhvillimet në vend, nuk mund të fshihen aktivitetet e ndërkomtarve që zbarkuar në shkup. Ata po realizojnë takimet të përdiqme me qëllimin e mirë për në ndihmuar në të kalimin e krizave. Vëmendja dhe ndihma vjen sepse Macedonia është rëndësishme për rajonin, sepse stabiliteti dhe pacha në rajon është kyqe për integrimin. Të gjithë kemi investuar në mardhënjët e mirë etnike dhe për stabilitetin që vendit e integrohet në bëjë dhe në NATO. Për këtë gjë kemi përkrajnë e mi të nga qendrat të fuqishme të vendosjes të gjithë kanë një porosi, në gjdo kris ka edhe mundësi edhe dalje, por ne vojtet guzim. Bëdëja nuk është organizat cirku që të bëjmë akrobacione. Bëdëja nuk ndërton politika për sot dhe nesër, por për gjeneratat pas nesh. Ne investojmë në arsim dhe për gjeneratat që vim pas nesh. Ne kemi gërkuar për përgjime që të mbikqyren nga ekspert politik dhe juridik të Bruxellit. Për gjithë shkane duam që të regulohet prej këtu, por kjo temë shumë endjeshme dhe, dhe gjdo zgjidhje do të kontestohej ne kërkojmë të ketë armë pushim dhe të jepet mundësi dialogu të filuar në Bruxelles. Pas të dakordojmë për këtën e do të kyqemi në këtë proces, zgjidhja është e domosdoshme dhe të ulen tensionet. Ga dialogu duhet të del zgjidhja e kompromisit, këto janë edhe vlerat demokratike që ne duhet i demonstrojmë. Besoj që do të gjejnë vullnetin për arritjen e zgjidhjes. Kjo të ndihmoj vendit të integrojt në NATO dhe në BE. Alternativ tjetër për vendin dhe rajonin nuk ka. Ne nuk pajtohemi me qëndrimet ruse e integrimi maqedonist në NATO rezikon intereset e tyre. bdi -ja ka ndërtuar vlera si organizat, si front për të përbalë dhe me vështirësi që na vinë prej ashtë, por edhe me pak najci që mund të vinë nga brenda. Jemi përpjekur që të respektojmë aktet e BDI-s, por mbi të gjitha për ne janë vullneti i bazës dhe vota e fshit. këto janë postulate. Mos të gënjehet dikur se BDI është organizat një përdorimshme. BDI-a si është ngrit nga kontributi dhe sakrifica e brezave të tërë, u që ka lindur si rezultati pa drejtësive që u janë bërë shqiptarve historikisht. Në jemi trashëgjimtar të u që jemi përpjekur që shqiptarët të mos i dëshprojmë. Këtë e dëshmojnë edhe materialit e përgjimeve ku ne kemi qenë të përgjuar dhe asgjë nuk mund të ketë për të dëshpruar. Ne në punën tonë, gjdo ditë përkujtojmë sakrificën dhe mundin e generatave të tëra dhe të dëshmorve të kombit. Oponentët politikë kote kanë, sepse ne nuk kemi hyrë në politikë për interesa personale, por të realizojmë amanetin e dëshmorve. Unë nuk them se gjithë shka kemi realizuar dhe nuk kemi dopsi, por duhet bashkë të punojmë për eliminimin e tyre dhe jo duke ufshehur në për birusa. Fjalla e lirë në BDI nuk është ndaluar as njerë dhe fjalla e lirë duhet të thuhet edhe në këtë kuvend. Këti kuvendi dëshiroj shumë sukses dhe organeve të dalë nga këju kuvend u dëshiroj shumë sukses, sepse syte shqiptarve janë të orientuar nga struga, tha Ali Ahmeti.